Shqipëria nuk është në gar as me Zambia, as me Ghana, as me Gjermanin, si në kohën tuaj të ndritur, por, pa tjetër është në gar me rajonin, është në gar për të plotësuar detyrat për konferencën e parë ndërqeveritare me BE-n dhe për integrimin e plot. Dhe ajo që ju treguat me foto, që nuk e di ku e keni gjetur, është një raport i një instituti, pra ju shikoni pa tjetër këtë gjëmbë dhe nuk shikoni traumë për balë syve tuaj, që është raporti i Komisionit të Bashkimit Evropian, që e thotë Shqipë se Shqipëria ka vijuar të tregoj angazhimin e saj dhe ka plotësuar të gjitha kushtet e vendosura në konkluzionet e këshillit të marsit 2020 për konferencën e parë ndërqeveritare. Madje, edhe atdheu juaj dytë, Holanda, ka votuar në parlament pro konferencës së parë ndërqeveritare me Shqipërinë. Pra, i ka thënë po Shqipërisë, për kundra saj që ju bëni dhe pyetje retorike, kjo Shqipëri do u integro kanë bëhe, po, Zoti Basha, se që nga 2013 e deri më sot Shqipëria ka vijuar të përmbush të gjitha kushtet për çeljen e negociatave dhe për konferencën e parë ndërqeveritare, duke filluar nga reforma në drejtësi. Një drejtësi që ju e la të zhytur kokë e këmbë në kthetrat e politikës me pandëshkueshmëri të njohur, ku ju e të tjerë i keni shpëtuar kësaj drejtësie me procedurë, pa u hetuar asnjëherë për rrugë e për ura e për të tjera për cilat flisni këtu. Mirë është shkoni t'jepni një llogari pa procedurë për këto çështje e më pas vini këtu të flisni për korrupsionin. Do ishte më e ndershme, po pikërisht që funksionar të lartë nga i pari te i fundit, të mos t'i shpëtojnë drejtësis pa procedur, ne kemi bërë këtë reform që njihet sot nga raporti më i detajuar dhe më i imtësishëm që ekziston për progresin që bëni vënd raporti i Bashkimit Evropian. Dhe në të gjithë këtë raport, nuk flitet për masakër zgjedhore, flitet për një proces të rregull zgjedhor për zgjedhjet më të mira që janë bërë në Shqipëri, ku Shqipëria vlerësohet për reformën elektorale dhe për mbarvajtjen e zgjedhjeve. Po ashtu ju përmendët që Shqipëria në këto raporte paraqitet si një vend që krimi e korrupsioni bëjnë namin, e droga mbulon malet e fushat, po ju them që në këtë raport konkretisht flitet për luftë për progres të qëndrueshëm në luftën kundër korrupsionit dhe kultivimit të drogës. Pra edhe në këtë pikë Shqipëria ka bërë progres dhe i ka bërë detyrat. Është e pa imagjinueshme që lideri i opozitës, sa do të hallë në hall të jetë në partinë e tij, për arsye të tij apo të tjerëve, të dalë në foltoren e kuvendit të Shqipërisë dhe t'i drejtohet partnerëve tanë duke i thënë që Shqipëria nuk e meriton të jetë në BE. Këtë nuk e bën askush në asnjë vend. As në Zambia, as në Ghana, Zoti Basha, nuk ndodh kjo. Dhe keqardhje e madhe që problemet tuaja të brëndshme reflektohen së jashmi në diskutimin tuaj, po dhe në të gjithë qasjen opozitare. Në vend që ne sot të flasim për disa probleme të ngritura nga zgjesit, si që bëri Zoti Braqe, apo bënde disa prejush, dhe pa tjetër ne do i marim shënim, dhe në fakt nuk ishim qëllim të flisnim sot, sepse po mbajmë shënim ato që ju thoni, qofshin me vend, qofshin pa vend, në mënyrë që në seancën e ardhshme ne të përgjigjemi, për çfarë të përgjigjemi ne? Për pyetjet tuaja retorike, për mungesën tuaja të fakteve, për dëshirën tuaj që Shqipëria të mos çel konferencën e parë ndërqeveritare, për iluzionet tuaja, për betejën tuaj të brendshme. Për këtë nuk kemi ne përgjegjësi. Ne patjetër do përgjigjemi dhe do mbajmë përgjegjësi për çështje që i takojnë qeverisjes dhe do t'i japim ato përgjigje një-një.